Bëhet qefi, qysh je? Na knasht, mirë shumë, faleminderit. Jo, qysh jeni? Mirë edhe ne, faleminderit. Qysh kaloni? Mirë shumë, mirë shumë. Kamenica qysh është? Tema më pëlqej shumë. Mirë, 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 mirë shumë. Gëzohem. Mirë, kohën sot e kem verë. Bash verë. Shumë koha e mirë sot. Tamam për me u martu. Verë, Po, valla. Edhe temën e lidha me vetën, Po, edhe pse? secilës çike, djale, qa do koftë, që mendon me marrë, ju kisha thonë veç merre çka ta don zemra. Jo çka ta thot dikush, mos e merr, mos e bën. Pi vetës po tham, po foli. Pse po e thu këta? E kom pas një lidhje. Po? Edhe prindët e vet nuk i kanë lënë atë djalin mu bo bashkë me mu. Po? Amo tash ai po hekun jom rahatu. E shumë keq është që kjo. Cila ka qenë Nuk arsye është që i ta ka lumtur. thonë ish partnerin këtë rast që s'don me qenë me ty? Veç nonën e ka pas. Nona ka qenë shkaktare. Po, për nonën. Edhe nona nuk po don për qato. Amo tash nuk është i lumtur vetë, unë kam fëmi, kam lumturi, kam krejtat. Qa me ba, ju kisha thonë si femna, si mashkull, si... Veç qa ta don zemra, jo qa ta thot dikush. Vetëm Zemrën nana, me ngushtë vetëm fort. nana e tij nuk të ka dasht. Po, po. Tash. Nona s'po Ti je don. martu, ke kriju familje, je shumë rehat, për personin Po, fjalë shumë. ish partnerin, ai tash çka bën, të është lajmëru ndonjëherë? Po, po, e shoh, folim. Amo tash nuk ka fëmijë, nuk ka lumturi hiç, shkurt. Po, po. Tash jeta ja ka ndru krejt kajën, kërkush faj si ka, e ka ngu nonën. Gëzohem shumë për Qa ty me që bo? je lumtur, i paç fëmijët me shëndet, të qofsh mirë. Faleminderit shumë. Të përshëndes shumë.